Në vazhdim që ndresa do të na njeh me një ekspozit shumë të veçantë. Tashë 100 vjet, qyteti Tiranës njeh si kryeqyteti i Shqipërisë dhe padyshim se gjatë këtyre viteve qyteti ka geluar në periudha të ndryshme historike. Zhvillimin e qytetit të Tiranës gjatë këtij shekulli, drejtori i Fondacionit Arsimor dhe Kulturor Alsar Sajmir Rusheku e solli të shqiptarët me anë të një ekspozite të hapur të cilën po e realizon në qytetet e ndryshme të Trojave shqiptare. Kjo ekspozit përmban 120 fotografi të cilat përshkruajnë më së miri historinë e qytetit të Tiranës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Për më shumë e tash është qëndresa ajo e cila na sjell detajet. Përndirë të 100 vjetorit të themelimit të Tiranës si kryeqyteti i Shqipërisë, Fondacioni Arsimor dhe Kulturor Alsar organizoi një ekspozit fotografike në qytetet e ndryshme në trevat shqiptare, duke u nisur nga Tirana ku edhe ishte hapja e kësaj ekspozite, që më pas do të vazhdojë në qytetin e Ulqinit dhe në qytetin e Shkupit. Në këtë ekspozit të kuruar nga Sajmir Rusheku, njëherë është edhe drejtori i këtij fondacioni, ishin të ekspozuara 120 piktura, të cilat pasqyronin historinë e qytetit të Tiranës ndër vite. Është një ide e cila konkretizohet pikërisht me rastin e 100 vjetorit të shpallës së Tiranës kryeqytet dhe ne kemi konsistuar pikërisht në idenë e prezantimit të kësaj ekspozite në të gjithë trevat shqiptare. Para një javë kemi qenë në Tiranë gjatë tre ditëve radhazi dhe tashmë nga dita e djeshme dhe sot jemi në Prishtinë për të vijuar më pas në Ulqin dhe në Shkup, dhe stacioni i fundit. Kjo ekspozit prezanton të gjithë historikun e Tiranës kryeqytet në 100 vite, por starton fillimisht me disa foto të përzgjedhura nga vendbanimet të lashta të hershme të qytetit të Tiranës. Ndër të tjera, ekspozita fotografike Tirana 100 vjet kryeqytet është realizuar edhe për një qëllim, që brezat e rinj të njoftohen edhe më shumë me historinë shqiptare, e cila sipas kuratorit Rusheku do të na shoqërojë gjithmonë. Këtu janë rreth 120 foto të vendosura në 100 tablo, me idenë që ne t'i prezantojmë brezave të rinj mesazhin e rikujtesës të momenteve më të rëndësishme historike. Kryeqendra e shqiptarëve meriton të njihet, por edhe të promovohen vlerat e saj për të gjithë brezat e rinj. Natyrisht ideja për realizimin e kësaj ekspozite u ndërmor nga Fondacioni Alsar në kuadër të 100 vjetorit, por u mbështetëm pikërisht në përzgjedhjen dhe në eksperiencën që na ofroi një komision historianësh, por edhe ekspertësh të fotove, të arkivistëve të fotove të Tiranës. Prej tyre është Olsi Ferazini, është një ndër koleksionistët më të mirë në Tiranë, por edhe njëkohësisht Studio Daja dhe disa historianë të cilët disponojnë arkiva shumë të pasura të fotove të qytetit Tiranës. Të gjitha këto ne më pas do i finalizojmë edhe një album që së shpejti do të botohet dhe do jetë i disponueshëm për të gjithë të interesuarit. Piktura nga më të ndryshme, duke përfshirë momente të ndryshme historike, ishin të paraqitura në këtë ekspozit, të cilat me pak fjalë na i përmblodhi edhe kuratori kësaj ekspozite, Sajmir Rusheku. Objektet publike, si që janë ura e terzive dhe ura e tabakve, një ure cila është ende ekzistuese dhe nditët e sotme, është shumë pranë parlamentit shqiptar, aty buzunazës, që njihet, dhe vjoj më pas me disa pasqyrime të objekteve të kultit që kanë ekzistuar në shekullin e 19. Vazhdohet më pas me përzgjedhjen disa fotove që i përkasin momenteve më të rëndësishme historike të pluralizmit të asaj periude. Natyrisht janë disa momente ku prezantohen dhe shtëpit apo godinat që u dhuruan për të vendosur selia e Këshillit të Lartë Shqiptar dhe shtëpia ku vendoset edhe qeveria shqiptare mbas shpalljes së Tiranës kryeqytet. Fjalë të mira patën edhe vizitorët. Ata u shprehën mjaft të lumtur që një ekspozitë e tillë u realizua në vendin tonë. Përshtypje jashtëzakonisht mirë, unë po kaloja rastisht duke shkuar me krye punë dhe posa vreta që ka të bëjë me ekspozitë kryeqytetit të Shqipërisë Tirana, me interesim fillova prej fotografisë të parë me shikuar deri në fund, sillin këto kujtesën zhvillimin e urbanizmit të qytetërimit në
Shqipëri dhe në përgjithësi të kombit shqiptar dhe është gjë e bukur. Kemi nevojë për ekspozita tila, për mbamendje, për të pa zhvillimet e Tiranës, po dhe të Prishtinës dhe përgjithësi të rojë shqiptare në histori gjatë viteve, dekadave dhe shekujt. Kjo ekspozit me la përshtypje jashtëzakonisht të mirë dhe admiroj edhe i përgëzoj njerëzit që kanë punu për këtë ekspozit shkëlqyeshme, e cila ka vlera shumë të mëdha që tregon historinë e Shqipërisë, e që besoj të gjithë qytetarë që vizitojnë këtë ekspozit do të ndihen shkëlqyeshëm mirë. Shumë të mira për shtypjet, qysh se kemi njohë, nësë kemi pas rast me njohë para vite 90 për shemët, tash për në këthem brapa, atje ku ka qenë fejt 20 e se të këndej, shumë bukur. Po më vjen mirë që patëm rastin me shqyqua një ekspozit të tjilë. Shumë jashtë zakonisht, shumë e mirë, po shtypje shumë të mirë. Po shtypja ma mëllë mu do që klerik të musliman dhe ortodoks të bashkuar. Kujtojmë se ekspozita Tirana 100 vjetë kryeqytet në Prishtin do të qëndroj e hapur për 3 ditë, më pas ajo do të vazhdoj për në Maltëzi, në qytetin e Ulqinit.